Plumbi, dua t'i kthejmë pak sytë nga Partia Socialiste, ju jeni edhe antari kryesisë. Ku pritet që të ketë një njoftim zyrtar për kandidatët për kryetar bashkie, pavarësisht se disa emra janë konfirmuar, rikonfirmuar, për disa dihet, a do të ketë një datë përcaktuar për të afatet zyrtar? Shumë kjo që hym pak në normalitet tashti. Sepse i gjithë debatin shkoj në kontekstin asaj çfarë po bën opozita në raport. Normal. Ne këtu edhe bashkarisht kemi diskutuar këtu që ne kemi bërë një proces i cili ka kaluar në një lloj skaneri gjatë muajit nëntor të gjithë kryetarët tanë të bashkive. Kryeministri ka shfrytzuar paraqitjen që kryebashkiakët duhet të bënin përpara elektoratit në lidhje me projekt buxhetet e vitit 2023 për të bërë dhe një tur dhe për të prekur nga afër punën e gjithë secilit. Sigurisht, neve kemi një ide, kupolja Partisë Socialiste ka një ide, në të 61 bashkitë e vendit strukturat tona janë pothuajse të qarta se ku dhe ku do mbështesim dhe ku do të sjellim të rinj, por kodi elektoral na imponon që këto emra do bëhen dhe do bëhen publike në varësi të fazave që kodi elektoral imponon. Pra, do të prisni afatin... Emrat sigurisht do të vinë në mënyrë të drejtë për drejtë nga strukturat tona lokale, do të diskutohen në kryesinë e Partisë Socialiste, duke pas parasysh të gjitha këto që thash, pra qoftë ato turet dhe qoftë bindjet tona personale të gjithë secilit, por bazë do të jenë propozimet që do të vinë nga strukturat tona dhe besoj do të dalë edhe lista finale. Zoti Plumbi, objektivi vjen të jetë i njëjtë, më thoni në fund të fitonin mbi 45 bashki siç ka deklaruar edhe zoti Gjiknuri këtu apo ka lëvizur numri në ambicie? Ne hym për të garuar në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të njëjtë në të 61 bashkitë e vendit. Pra jemi përgatitur njësoj në të 61 bashkitë e vendit. Sigurisht që është e pamundur që të fitosh të 61 po pate dikë përballë. Ne edhe pa përballë prap nuk i morëm të 61 bashkitë e vendit. Kështu që jemi të përgatitur për të bërë këtë. Se sa do të fitojmë, këtë do ta shikojmë, po sigurisht besoj që në të gjitha ato qytete ku puna e kryebashkiakëve tan dhe investimet e qeverisë shqiptare kanë qenë të tilla që e fitojnë besimin e elektoratit shqiptar, jam i bindur që ne do të fitojmë dhe do të kemi më shumë se sa gjysmën e bashkive të vendit. Pavarësisht se janë zgjedhje lokale. Pavarësisht se ne kemi pritshmërinë ndoshta edhe më shumë se sa që ka thënë zoti Gjiknuri. Më shumë se 45 thoni ju. Pritshmëri tash nuk është se po pritshmëri po flasim për